Bukfalisht ajo që unë kam shkruar dhe kam thënë është injoroj tri gjëra. Dëgjova, thanë, po flitet, do të bëhesh parimor. Është jashtë zakonisht e vërtet kjo për arsye se njeriu kur fillon të ngris qëndrimet e veta, bindjet fillimisht, pastaj qëndrimet, pastaj edhe veprimet e caktuara, mbi themelet e asaj që dëgjova valla ose po flitet kështu ose thanë kështu ose kështu me radhë. Njeriu është kureshtar, do me ditë. Sigurisht që kureshtja nuk është gjë e keqe, me gjithë atë po u bo pengi kureshtjes ose po u radhit pas kureshtjes vetë, nuk është se e ka të garantuar suksesin. Por, andaj, ata kthejmë ndryshe, hoqë, gjithësësi nga dikush do të dëgjojmë, dikush do të thotë, dikush do të flasë. Jo, nuk është qëllimi këto. Ja, po shumë mirë që e ktheve ndryshe për ta qartësuar koha atje për çka kam dashur të them. I dërguari sallallahu alejhi wasallam thotë në hadith: "Kafa bil mar'i kadhiban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a." Njeriu ti mjafton gënjeshtër, pra mjafton për të bërë gënjeshtar, nëse i bart i transmeton i përcjell të gjitha ato që i dëgjon. Është shumë e vërtetë se ne edhe deri te dituria arrim nëpërmjet dëgjuarit. Dikush flet një gjë të mençme, një dituri, një çka do të qoftë, ne dëgjojmë e kapim atë, një të vërtetë se kemi ditë, që mund të jetë shumë e rëndësishme, me rëndësi etike në jetën tonë edhe e dëgjojmë edhe e kapim. Nuk është këtu qëllimi. Nuk është qëllimi që ta përjashtojmë shqisën e dëgjuarit, edhe ta përjashtojmë atë që flitet, edhe të mos nasnim. Jo, qëllimi është të mos bëhemi peng të asaj që mbetet në një farë mënyre themel i pa themel, bazë e pa bazë, thjesht vetëm pse flasin njerëzit ashtu detyrimisht të marrë qëndrim ose të krijojë bindje. Qoftë edhe për të mirë? Jo, nuk është qëllimi për të mirë. Qëllimi kryesisht është njeriu ja ta trajtojmë kështu. Tregom ti mu kështu. Njeriu a më shumë ka prirje të besoj atë që dëgjon edhe që flitet për njerëzit mirë apo keq? Normalisht për të keq. Për të keq. Kjo është poenta. Do të thonë kjo është ajo çka kom dashur unë edhe çka është e rëndësishme që njerëzit ta ken parasysh. Po, rëndësishme është tu parimi, të bën parimor, ja, sepse edhe vetëm qoftë edhe mirë nëse dëgjojmë për dikë. Shef, buja, parimor do të bësh. A e them kjo parimin ton nëse ne nuk e vlerësojmë, nëse nuk parimor do të bësh. Parimor do të bëhesh nëse ndërton ti bindjet edhe çndrimet tua mbi gjëra të konfirmuara. Mm-hmm. Letë jenë ajo edhe e dëgjuar, s'ka problem, mirë po letë jetë një huri ose dituri ose lajmë ose shka do qoftë e konfirmuar. Për arsye se këtë kjo than, kjo është në një trajt pasive që realisht edhe referenca është e panjohur, than, dëgjova, po flitet kështu, do më thonë kur njëherë nuk është i njohur kush tha, cilin e dëgjove, kush po flet e kështu me radhë. Në këtë rast nuk mundet kjo me qenë parimore. Adin shka të me thonë, me qenë parimore. Parimore do me thonë, çdo hap që e qeti me qenë absolutisht i sigur që jetë duke e bo. Në drejtimin e duhon, në kahjen e duhon, si duhet jetë duke e qitë hapin, do shta dhe momente dhe rëthanat jenë të përstatshme. Edhe që është e fështirë kjo. Po gjithsesi është vështirë, po nuk ka gjithmonë siguri. Kjo është sprova jon, do të thon sprova jon është që në komunikim ne të përpiqemi të bëhemi parimor